أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله تجيث مشيرش ميت مشيروسيت فالندريم تتاكوين فتم الله تفوشي بلوت باشا ذا بكيمي الله تشوفشن بي تدرغورين تي محمد عليه الصلاة والسلام بي فاميليا نتي تباسر ذا تندروار بي شوكت تي بسنيك ذا بي تجيث اتا چندیکن ذا پاسوين روغن تي ديري نديتن e gjykimit. Vëllezër të dashur, falënderimet i takojmë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam. Sot Imam Ibn Taymija rahimahullah: amma ba'd fa hadha i'tiqadu al-firqati an-najiyati al-mansurati ila qiyam as-sa'ah ahli as-sunnati wal jamaa. Ne tham që do të flasim përgjithsisht atë besimin e pastër të kullut, të cilin duhet ta ketë besimtari. Dhe thot Ibn Taymija, kjo që ne do të flasim dhe do të shpjegojmë tashti, do të shkruajmë, është janë ato pjesë të besimit sikurse besën ai grupi i shpëtum. I i'tiqad që vjen aqida, që shpesh e ndigjojmë neve aqida, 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 i i'tiqad vjen nga minel iqd, i thonë, vjen nga ka përngjasim me ata, si puna varsës që vere robi, që e mështjel mas pyti, është lidhja që bën robi, lidhja që bën robi me Zotin e ti. Kjo lidhje qëfa shkakton ke njeriu, shkakton ke njeriu bindje ndaj ti, bindje ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ti shohësh njerëzit kur besojnë, kur e lidhin veten e tyne me i diçka, i besojnë asaj marrëzisht, edhe do të gjesh shpesh herë që thot mos e bo këtë, sa o keq, mos shkotu, kur shkojnë me i ven, për shembull, kur kalojnë afër në i venit mirë, qohën kom, edhe me qenë makin. Në qovë se ti do t'i shash ate që ma me vete, disa majnë fotografina e gjona, u bubujet, ke bo nomin e mëth, pra është lidh me te dhe i bindet asaj tek të cila aje ka lidh besimin e vetë. Pra kjo lidhje që kemi ne me Allahun, është ajo, ajo lidhje të cilën kush e ka? El firqa, grupi. Kush është ky grup? Kush është ky grup? En Najje është grupi i shpëtum. I dashmion sallallahu aleyhi wasallam në një hadith ka thonë që ümmeti do të ndahet në shumë grupe, në shumë grupe, dhe i ka numru ato 73 grupe. Tho 72 janë për zjarë. Një është grupi i shpëtum. E kanë pyet sahabët, kush është grupi i shpëtum? Qëfar veqorije kanë këto? Thot, ma kane, men kane ala mithli ma ena aleje wa ashabi. A i cili ndjek atë rrug të cilën e ndjek unë dhe shokët e mi. Në qoftë se robi dhe të ledzojnë në librin Allahot, qëfar do gjeja ty? Bindu një Allahot, bindu një dërgumit të ti sallallahu aleje sellem. Pra, Kurani dhe Suneti do gjejmë që na urdhëron atë të cilën ju ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, ti bindeni asaj,
edhe ti largoheni asaj gjere për të cilës Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i dërgumi ti ju ka ndalu. Pra prej veçorive të këti grupi të shpotum është sa ata i binden totalisht Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i binden sunetit të profetit sallallahu alaihi wa sallam. Pra ndaj thoti dashmion, të rektu kum alel me haqjeti il bejda, lejluha ke në hariha, la jezi guanha, illa halik, ju kam lon juve në një rrug të qartë. Në hadithet tjera ka thonë, ka boj një viz të drejti dashmion sallallahu alaihi wa sallam, dhe ka thonë, wa në hadha sirati mustekima, kjo është rruga që ju kam drejtu. Dhe ka bo viza anash kësaj rrugë të drejt dhe ka thonë tek çdo devi im ka një shejtan që thirr kë rruga vet. Hajdeni ke un, hajdeni ke un, hajdeni ke filon tarikat, hajdeni ke filon rrug. Mirë po, muslimani një identifikim ka. Është musliman, mundohet me ju bind Allahut subhanahu wa ta'ala, mundohet me ju bind të dërgumit të ti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e emërton veten e ti me emërtime të ndryshme. Për shembull, dikush i e quaj veten e vet ne jemi tarikati filoni, tjetri ne jemi tarikati filoni, ne ndjekim filon imam. Të gjithë ajo veçoria e grupit shpëtuar se ndjekin rrugën, atë rrugë që ja ka vendosur Allahu subhanahu wa taala, ja ka bërë qartë Allahu subhanahu wa taala dhe i dërguimi i tij Muhamedi alayhi salatu wassalam. Sahabët kanë qenë më të dishmit për sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, ata të cilët kanë marrë dijen e tyre prej sahabëve e kanë pa më së miri se si ishte vepra e tyre dhe nuk ndodhte ndonjë gjë, nuk vinte dikush me diçka të re në fenë e Allahut, vetëm se do t'i gjesh sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam që ta urrejnë edhe të t'ja bën të qartë muslimanve rrezikun e kësaj çështje. Sikur se erdhi dikush i ke Ibn Umeri dhe i tha që na kanë dalë disa njerëz të cilët mundohen me gjurmu të ato gjona të thella të fesë. Edhe thonë që çështjet janë me imponim. Nuk ka kader, nuk ka caktim ke Allahu subhanahu wa taala. Atë çai thot Ibn Umeri, i thot thujë atyne që un jam i pasur nga i besim, jam larg atij besimi që ata besojnë. Edhe ata janë largë meje dhe thuju atyne se nuk kanë për ty në gjenet deri sa të besojnë në caktimin Allahut subhanahu wa ta'ala. El mensurati ila qiyami sa'a, ky grup do tjetë ai grup të cilit Allahu subhanahu wa ta'ala do t'japi sukses deri në ditën e kiametit. Do japi sukses Allahu subhanahu wa ta'ala deri në ditën e kiametit. Dita kiametit ka për të bombi jo besimtarët, mirë po kjo ka për qëllim deri afër ditës kiametit, sepse si kurse është edhe nga shenjat e kiametit, kur të vi fundi, Allahu subhanahu wa ta'ala do të nxjerrë një erë e cila do t'i marri shpirtat e besimtarve, dhe nuk ka për të bo dita kiametit vetëm se mbi njerëzit e ligë. Dhe sa mos ketë njëri mon që thot La ilaha illallah. Pra mos ketë as njëri që ka pik besimin, bi ta do të bohet kiameti, Zoti me madhnin e vet në rujt. Ibn Taymija jep edhe një përkufizim tjetër në fund, ehli sunneti wal jamaa. Pra kush është grupi i shpëtum? A janë ata të cilët ndjekin dhe pasojnë sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaa janë gjemati. Kush gjemat? Gjemati i muslimanve. Në hadithet tjera që është cilcu Es-sawadul a'zam, ajo reja e zezë më e madhja, pjesa më e madhe e ummetit. A i cili thot me i hadith thot profetit sallallahu alaihi wasallam, a i cili thot që janë shkatru njerëzit, është më i shkatrumi. Pra nuk mund gjykoj robi për ummetin se janë të humme, është në humbje. Pra pjesa më e madhe e ummetit, ajo që është xhamati i besimtarve, me lejen e Allahut subhanahu wa taala janë grupi i shpëtuar, dhe ai i cili devion prej këtyre, ato janë pakic. Edhe kurse si nuk mund bëhen ata që janë të devijuar të bëhen shumica. Kurse si. Pra, janë ehli suneti, ata të cilët ndjekin sunetin.
Por linë pytja, shumë mund të pretendojnë se ne jemi si mas sunetit profetit sallallahu aleyhi vësallem. Nuk është puna me të pretendume, se mund gjesh njëri që thot, unë jam me sunetin, mund gjesh i dikët tjetër që thot, unë jam mundohëm, ose disa për ty në e thonë edhe të preme që jam si selefët. Ato, brezat e parë. Jo vlezën, nuk është puna me të pretendume, puna është me vepra. Vepra jote është ajo e cila e vërteton se si je ti me sunetin e profetit sallallahu aleyhi wasallam. Nuk është të thonë me gjithse kushin mund të pretendoj. Mirë po hajde ta shofim kë puna. Në qovë se ti do të marrësh sunetin e profetit sallallahu aleyhi wasallam, ta shpjegosh mas qefit, prit se këtu ka pikpytje. Në qovë se ti do të marrësh diçka prej sunetit profetit sallallahu aleyhi wasallam, atë që do të qefi edhe lën prej sunetit profetit sallallahu aleyhi wasallam diçka tjetër, prit se këtu ka problem. Në qoftë se ti do të veçohesh nga xhamati, nga pjesa dërmuese e xhamatit, prit se kjo ka problem, sepse të parët tanë të mirë nuk kanë qenë dallu nga xhamati, nuk u devijonin, nuk u veçonin nga xhamati. Njëri nga grupet që patën dal, filloi duke bërë debat, edhe vëllezër dashur, debati i shumt në çështjet e fes nuk është i mirë. Të parët tanë të mirë, brezat e parë, kanë pasjen largu, u largoshin nga debati i tepërt. Sepse debati i tepërt mund vije edhe i person i cili nuk ka shumë dije fetare dhe fillojnë edhe mund ndikojë edhe ke zemrat, edhe të prishen zemrat edhe të largohen njerëzit me njëni tjetrin. Jo, vetëm në qoftë se debati ose diskutimi bëhet konstruktiv. E kanë dihen e duhur, e kanë pjekurin e duhur, ulen në atë mënyrë që zemrat e tyre mas këti diskutimi t'jen bashkë. E jo të urrejmë njëri tjetrin për i qeshte ose për i tjetër. Pra, brezat e parë e kanë pas botë qartë atë rrugën e tyne. Brezat e parë e kanë pas botë qartë rrugën e tyne. Lindë pytja i tjetër. Dikushi mund boj një gabim. A mund quhet direkt të gjykojmë ate për një mesele për i tjetër që ky që e ka grupi devijum, ky që ka bo direkt grupi devijum? Jo, ne tham, kur tham fillim për akiden wasiti, e tham që Ibn Tejmijes ju bo një gjyq, ju bo një gjyq edhe në fund të ti gjykimi u ra dakord që kjo është një akide e pasër, ashtu si kur se kanë qenë të pare tantë mirë. Erdi me vendim nga prisi i atë kohë që kjo është liber i regullt, shumë bukur, me vërtetimin e dietarëve. Gjatë debatit, fillon dhe e pyetën Ibn Tejmijen ke kjo çështje, po mirë ti po thua ehli suneti edhe xhamati, po si i bot halli me atë që nuk e pretendon ndoshta këtë term? Çfarë thot, edhe duhet me pas kujdes, thot, ndoshta ai person i cili ka bëj gabim, ose një devijim, një çështje nga çështjet e akides, mund të ketë qenë prej atyne që kanë arrit atë gradën e madhe ndije, ku gjunahi për ta, gabimi në gjykim, si konsiderohet një sevap. A i cili gjykon dhe ja qëllon, e ka shpërblimin dyfish. A i cili gjykon edhe nuk ja qëllon, e ka atë shpërblimin një fish. Pse? A ju mundu me dijen e ti? Pra nuk e boni qëllimisht, por se e shtrydhi mendjen e vetë, pa argumentet, mirë po nuk ja qëlloj. Edhe nuk gjykoj pa dije. Pra mund tjetë për këtyre që kanë arrit një gradë të lartë në dije, ose mund tjetë dikushi i cili nuk i ka hardhë argumenti. Pra këshu që nuk mund gjykosh për gjithë ymetin ti, se njerëzit nuk janë gjithë hoxhallar që ti morsh edhe ti veshën peshore. Mos me thonë që neve nuk jemi në dynjo me qenë gjykatësa. Ne jemi thirësa, për cilësa, fesë Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nuk jemi kursesi gjykatësa. Nuk meri ne ma qështje që ne t'jemi seleksionusa. Jo. Ne jemi thirësa, në qovë se ke i diçka, di i diçka, thiri njerëzit ke rruga Allahut, ke feja Allahut subhanahu wa ta'ala, me urtësi, me fjalë buta, me mirësi. Pra mund tjetë edhe prej atyne të cilët nuk u ka hardhur argumenti, pra atë gabim që ai mund këtë bë. Mund tjetë edhe prej atyne të cilët kanë shumë sevape, të cilat ky gabim, ose ai mendim, zhytet ke këto sevape të shumëta. Pra kurse si nuk mund gjykosh, se mund tjetë njoni për këtune treve, ose mund tjetë edhe gjëra të tjera.
Pra, ajo e përgjithshme është që grupi i shpëtuar është ai i cili mundohet që të kapet sa më mirë, sa më shumë mbas librit të Allahut subhanahu wa taala dhe mbas sunetit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, sa herë që dikush i jep edhe të jetë prej aty në dijes, jo, nuk po themi çdo kushi që mund të jetë në njëri që nuk e ka kuptuar mirë, nuk i merr vesh mirë argumentet, por se në qoftë se një nxënës i dijes i mirëfill që ka studiuar për atë punë, sjell një mesele, sjell të jep argumentin e qartë nga Kurani dhe nga Suneti i Profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë shpresojmë që është ke ky grupi i shpëtuar. Pra përderisa robi mundohet që të kapet mbas sunetit të profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ky është prej grupit të shpëtuar. E kujtojmë edhe një herë vëllezën që ne edhe kurse si ne flasim këtë dhe ne nuk kemi për qëllim ke mësimi jon që të futemi ke debati. Ne do të qëndrojmë larg çdo debati. Do të marrim atë pjesën e kullume të besimit të besimtarit edhe do të qëndrojmë larg çdo debati ashtu se kurse ka qëndru edhe Ibn Taymija ke libri vet që thjesht ka tregu besimin e besimtarit. Argumentet nga Kurani dhe Suneti, kjo neve na mjafton. Dhe me këtë inshallah shpresojmë që dalim edhe para Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj vazhdon e thot, kush është besimi që ne besojmë? El imanu billah, besimin Allahun subhanahu wa ta'ala, wa melaiketihi, në engjit, wa kutubihi, në librat, wa rusulihi, tek pejgamberët, wal ba'thi ba'd el maut, tek ringjalla e mbas vdekjes, wal imanu bil qadri khairihi wa sharri, dhe besimi në kaderin, caktimin Allahut subhanahu wa ta'ala. Do dimi diçka vëllezën, se ai i cili ka një problematik, po ti shohën, çdo grup i humbur do të ketë një problematik ke rreth këto 6 kushtet kryesore të fesë islame, besimit muslimanit. O do ketë probleme ke besimi në Allahun subhanahu wa ta'ala që devijoj kuptimin e emrave dhe cilësive të bukura të Allahut subhanahu wa ta'ala, ose do ta gjesh që të ketë problem ke koncepti ke Kur'ani, se dikush i thotë që fillon edhe fut filozofin në punë, jo, fjala Allahut ka për qëllim atë do të thonë që i shfaqet, i jepet si revelat, jo fjalët, jo gërmat, pa Allahu subhanahu wa ta'ala ka bëu qartë në librin e tij, wa kellem Allahu Musa taklima, i ka fol Allahu subhanahu wa ta'ala Musa, i ka fol e ka ndihmu Musa alayhi salam. Pra neve nuk futana me fillu dhe me bo si qyshtek. Pra gjitha ta grupet e devijume janë fut ke këto hodësina të cilat nuk na bëjnë neve dobi. Me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala do të fillojnë dëndalemi më thellë, më gjërë, rreth këtyre 6 kushteve të imanit, besimin Allahun subhanahu wa ta'ala, në engjit e ti, në librat, në të dërgumit Allahut subhanahu wa ta'ala, në ngjalljen mbas vdekjes, në ringjallën ditën e kiametit dhe në kaderin caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa